ku po shkoni? E gjitha një aventurë e re. Për herë të parë. Kështu që po u gati. Tre duelist. Kanishko! Në një betejë. Në rregull prapë, unë duaj këtë. Mrekulli! Jo! Në mund të kthejmë prapë të gjithë përbindësha që u shkatruan gjatë kësaj rrade. Le të shkojmë! Yu-Gi-Oh! Obligacione Përtej Kohës me datë 30 mars 2024 do të jetë disponueshme vetëm në ALBToons. Na ndiqni!